Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Mirupafshim Gjesti, Xheneta në romancë të re, ja kush ia ka rrëmbyer zemrën. Ish-banorja e njohur Xheneta Fetahu ka nisur një romancë të re. Sipas burimeve të fundit, ajo është duke shijuar një njohje të re dhe ka hapur një kapitull të ri në jetën e saj. Edhe pse Xheneta ka qenë mjaft e kujdesshme për të mbajtur larg vëmendjes së publikut detajet e kësaj njohje, burimet bëjnë të ditur se mashkulli misterioz që ka fituar zemrën e saj është një shqiptar i diasporës. Po ashtu, nuk ka pasur ende postime publike që e lidhin me këtë romancë që me sa duket do ta mbajë sekret.